Nuk është e vështirë, është interesante, nuk është e vështirë, do më thënë si provimi i maturës të themi, por kjo është formati i konkursit që kemi ne, që është i përbashkët dhe i gjashtë. Të gjithë që i kalojnë këto 3 pika fitojnë, pra futen të këforcët ushtarake, apo jo? Jo. A pra, ka një limit, ka raste, jo, ka raste që skualifikojnë rrugës ke kontroli mjekësor, ka raste që skualifikojnë ke përgatitja fizike, pra ka raste. Ka dhe të gjatësia që mund skualifikojnë. Po, edhe ke këto kriterë. Po shumë dikush e ka shumë dëshirë, po fatkeqësisht. Po tani tek gjatësia, ti nuk futesh fare, nuk do ta takosh as Blerinën as Teoharin për të shkuar, po e di që je 9165. Po, ka njerëz që edhe e provojnë, besojnë. Po, po. Shikon. Ka njerëz me mesatare, kemi pasur me mesatare 9.8, 9.9, nëse kemi, do më dhe zakonisht janë me mesatare të larta, që për arsye shëndetësore i del ke kontroli që ka një problem dhe fatkeqësisht... Nuk mundem dot, eh? Ose me sytë, do më dhe ka një miopi, ose ka një gjë kështylla kur... Pa, edhe i gjë që nuk i ka shqetësuar, po del nga kontroli. Del nga kontroli. Dhe e kanë dhe me shumë dëshirë, por... Blerina, të pyetëm për kuotën, aspektin, mund të aplikojnë marasin, 300 student, dhe nëse të 300 i kalojnë, të 300 bëhen pjesë? Jo, renditja bëhet si pas kuotave. Në total kemi 70 kuota, 25 për teknologi informacioni, 25 për marrëdhënë ndërkombëtare. Pra 70 student do ketë. Nga këta 300, si pas renditjes, nga më i larti, me pikëzim vjet e kuqe. Kur dalin fitues në portal, kjo është rëndësishme që ta kupten dhe maturantës, se shumë herë nuk janë të qartë, është faza e 28 orashve, 7 faza 28 orashve, që do thotë në 28 orashën e parë, ata që dalin të parët, që i del në portal me jeshile, ata duhet shkojnë vendosin të regjistrojnë. Në rrasë se nuk regjistrojnë në degët, që dalin fitues, i zbret dhe i kalon e drejta... Si në universitet, ai që është poshtë. E njëjta gjë, e njëjta gjë. Teohar, si ishin për të emocionet e para ku aplikove, kalove gjithë të hapa që në duken të shumta dhe të vështira, por në thoshte që edhe vetë Blerina që nuk ishin kaq vështira sa duken në duke, dhe ku pate atë merakun tënd? Pate ndonjë merak ndërkohë që ishin konkurs? Jo, problemi vetëm ishte normale, përgatitja fizike, na si nuk vjen një përgatitur ose të jetë nga një përveç një pjesë që mund të jetë merret me sporte, pjesa më e madhe mund të jenë edhe nga një gjimnazi thjesht ose nuk kanë pasur aktiviteten përpara. Pastaj edhe testet. Konkursi bëhet kështu që për aspektin fizik. Ato janë me vrap, ka vrap, pompa, muskuj barku. Ato janë gjëra minimale. Kura mendojmë tani që kemi bërë 3 vite. Vërtet, e? Po kur shkon... Nuk është se janë kaq të pamundura. Ja, së shfare e pamundura. Tani, deri sa pompa ju kërkojnë? Filimi është i vogël, 35. A, filimi 35. Ne deri 12 që ja shkojmë apo nuk shkojmë, po me pak stërvitje besoj që arrijen dhe ato 35. Kjo është qëllimi i programit, a? Arrijen, sepse stërvitje gjatë gjithë kohës. Ka një stërvitje intensive gjatë gjithë kohës? Pa, është programi është i organizuar, do më dhënë ka dhe stërvitje, ka dhe aktivitete sportive, ka edhe, ne bëjmë dhe leksionet a hapura, për shumëll, kemi aktivitete që kalem kohë me njëri tjetrin, se nuk është, do më dhënë, është kryuar një ide e gabuar që atje shkonë edhe, është me pak fjallë tortur. Ka edhe vajzat, se kjo është pyetja, pra, kur bëni këto shkëmbimet, i bëni edhe aktivitetet fizike, i bëni bash me vajzat? Po, gjithë. Gjithë jeni bash, po besoj, numri pompave është ndryshe për vajzat, ndryshe për djemët, apo njësoj?